Ajo është një emër mjaft i lakuar në showbizin roz, po flasim për Beatrix Ramosa, e cila tashmë është vendosur në Amerikë. Ditën e djeshme, ajo u shfaq nostalgjike duke publikuar disa momente të bukura në Instagram nga eksperjenca e saj në shtëpinë e famshme në Shqipëri, ndërsa sot ajo ka ndarë një mesazh të rëndësishëm me ndjekësit e saj. Këngëtare ka postuar një foto duke bashkangjitur shkrimin. Ndonjëherë jeta na tërheq në kaq shumë drejtime saqë harrojmë të japim përparësi asaj që ka vërtet rëndësi, mirëqenien tonë. Është e lehtë të kalosh në zakonet e vjetra, të zgjohesh duke u ndjerë shqetësuar, i mbi ngarkuar apo dhe i ngjecur, por sot u shfaqe për veten time. Të shkosh në palestër mund të duket si një hap i vogël, por ndihet si një fitore masive. Pesha mbi shpatullat e mia ndihet paksa më e lehtë dhe mendja ime më e qartë. E urrej që shpesh e gjej veten në këtë cikël, por kam mësuar që është në rregull, të gjithë e kalojmë atë. Të gjithë kemi ato momentet ku ngritja nga shtrati është më e vështirë se zakonisht, por ajo që është e rëndësishme është që të ngrihemi, të ecim përpara dhe të kujdesemi për veten pak nga pak. Nëse jeni në një hapësirë të ngjashme tani, thjesht dijeni që nuk jeni vetëm. Le të vazhdojmë përpara. Një hap në një kohë. Shkruajti Beatrix Ramosa për të gjithë fansat e saj.